Personale. Dajat, xhajat, hallat, Unë i takoj, unë nuk rri dot pa ata. Patjetër, unë nuk rri dot pa ata. Pa gjyshen, jo, njëherë, shyqyr Zotit që e kam, falenderoj Zotin, po edhe pa tezen, pa dajat, pa gjithë njerëzit, familjarët e mi, nuk mund të qëndroj dot. E kam të pamundur që të ri, unë në çdo 2 javë shkoj në Korçë. E kam të pamundur të ri pa ata. Dhe çdo 2 javë i takon? Takoj patjetër. Unë rri vetëm 2 ditë në Korçë dhe përpiqem që në ato 2 ditë t'i takoj aq sa mundem, se ndonjëherë ndodh që dajat nuk janë atje dhe nuk i takoj, po përgjithsisht i takoj. Edhe do thoja edhe këtë, për shembull, varet se edhe me kë është më shumë i lidhur fëmia, për shembull, që në vegjëli ne jemi rritur nga familja e mamit. Dhe me familjen e babit, jo se s'kemi pasur shumë të bëhemi, por ka qenë pak më pak se sa nga familja e mamit. Jo gjithmonë, jo gjithmonë. Si është e mundur, pra, që në përgjithësisht me familjen e mamit? Po kështu jemi rritur, edhe tani që jam e rritur, më shumë bëhem me familjen e mamit se sa me familjen e babit, po jo domosdoshmërisht nuk duhet të takoj ata prej kësaj gjëje.